I shërben nacionalizmin Balkan, se nuk ta ngrit akot pyetjen që kryetherës. Nacionalizmin Balkan i shërben atyre fuqive që duan i Balkan të destabilizuar. Prandaj ta hapa bisedën me këtë çështje, nuk ta hapa me faktorat lokal. Jo, po politik. Edhe elektoralisht kjo i shërben prap atij për të cilin ti shkove ti çosh mesazh. Po qendrimi i Albin Kurtit, gjoja nacionalist, nuk karikon ndjen nacionalistë në Kosovë, po në fakt nuk po zgjidh çështjen e pavarësisë. Po pse vërmënoja, nuk i thret do gjegjes kombëtare Maqedonasë që për cilën unë kam dyshimet e mia, se është popullsi shumë e re si identitet kombëtar, 100 vjet ka, 100 sa vjet. Nuk i thret, shikon nacionalizmi është shumë joshës për shumë njerëz. Problemi është nacionalizmi nuk çon askund. Patriotizmi është vlera që e lidh dashurinë tënde me vendin tënd. Po kjo nuk është patriotizëm. Se nuk mund të thuash ti që shqiptarët ta nuk janë me ata që pastrojnë banjat apo çfarë thoshë ti, po janë njerëz me identitet. Po mirë, kur Greqia hapi dyrën shqiptarëve, thani faleminderit ja njëri? Kur Italia i hapi dyre shqiptarëve, do të themi faleminderit? Pa tjetër. Kush i priti shqiptarët e pa ngrënë, e pa veshur, e pa ushqyer në vitet 90? Greqia. Po ku ti krekosesh sot mes Athinës? Sepse marrëdhënia me Greqinë është shumë komplekse. Dhe ti nuk mund ngatrosh Greqinë si një tërë me element të cilët kanë këtë pipami të gabuar për imarën. Pra ti po shkon atje po i bën sfidë Mitsotakis, pra është një punë gjelash midis teje dhe atij, po çu Shqipëria këtu? Çfarë janë shqiptarët të Athinës këtu? Fare, apo të Greqisë? Çfarë janë? Ti s'ke mas, fshesa, fshes korendi, s'po të përzë një. Bile s'ma thonë, aman, hajtë edhe më shumë. Në mes të Selaniku të mbajt mesha në gjuhën Shqipe, në pse? Kish. Pse? Sepse ata në integruar tashmë. Me apo pa letra, shqiptarët në Greqi janë integruar, dhe dyta, shqiptarët janë komuniteti më i mirë. Jemi grandë në Greqi. Janë njerëzit kanë më shumë depozita bankare, janë njerëzit më punëtor, janë njerëzit më familjar, njerëzit më të rregullt, në raport me shumë komunitete tjera emigratore. Pse duhet të nxisësh ti këtë lloj debati? Pa vlerë. Pra, kjo ishte një muzikë që nuk ka vesh për ta dëgjuar, përveç militantëve të partisë, dhe po them ndonjëherë asaj pjesët medias që është tifozë e Ramës, po nuk janë këta Shqipëria. Dhe kjo nuk është i pipami që po ta jap si sekretar më në Republikën PD. Është pipami ime mbi këtë çështje. Jo, mua gjëja që unë nuk më pëlqen është kur gjithmonë domethënë e gjeni fajin ke media. Nuk po gjeni fajin te media, po them ndihmë. Pasuron media këtu ka. Po kishte sa që qanin dhe më, po pse nuk qanin për iniciatorët ata? Pse nuk qanin ta për 5D-n? Se gazetaria ka një funksion të thotë të vërtetën. Esmela, unë kam qenë analist. Edhe kam shkruar. Raportimi i faktit është një gjë. Interpretimi i faktit është tjetër gjë. Po ti nuk mund të zhdukësh raportimin dhe ta bësh faktin, ta bësh koment. Këtë po të them. Dhe ne e dim shumë mirë si funksionon të marrëdhënë në media qeveri. Dhe po ta thot çdo organizatë kombëtare të njerëzit apo e medias, po ta thot raport departamenti i shtetit. Nuk ndodh kjo në asnjë vend që ti të fshish lajmin, po të bësh propagandë lajme. Nuk kanë shapë si CNN, hapë Foxin. Thonë një lajmin, pastaj fton një studio bën interpretim, siç fton ti mua apo tjetri. Po nuk mund vijon këtu tani me bluzën e PS-s, edhe apo me bluzën e Lulzim Bashë këtu bën e kryeministë. Nuk më shkon se ne duhet të jemi të vërtetë ato. Pastaj se un punoj me partinë time. Patjetër kam interesat e mia se kam rënë dakord me një gjë. Por mua dhe më lejohet ta bëj këtë. Sepse në fund fundit jam, kam i funksion dhe jam rreshtuar politikisht. Gazetarit jo, këtë po them, ka një etikë gazetarie. Dhe kjo nuk është e lidhur me gazetarët, janë viktima të sistemit. Problemi është ky që ushqen këtë lloj autokratizmi, është në gabim.